Bashkia e Pogradecit dhe komunat e Strugës dhe Ohrit ka nëshkruar një memorandum bashkëpunimi në Wismar të Gjermanis për të rritur bashkëpunimi në fushën e turizmit, ruajtjën e mjedisit si dhe shfrydzimin e të gjitha resurseve dhe vlerave të liqenit të Ohrit duke marrë për bazë modelin Gjerman. Kërëtari i bashkis Eduard Kapri, homologu i ti komunës e Strugës Zoti Zjedin Sela dhe përfajsues të komunës e Ohrit, ishën e një organizimit është zhvilluar në Wismar nga organizatat Kris Lischer, Hills Verein, Wismar dhe Konrad Adenauer Foundation. Memorandumin që në për e të parë do të pasohet në një marveshje më e gjërë bashkëpunimi mes tre bashkive në muajnë mars. Tre bashkit do të angazhojnë për projekte të përbashkëta për të rritur turizmi dhe shkëmbimet me styre. Kreu i bashkise po gradecit Eduard Kapri deklaroj se kjo memorandum do të ketë modelin Gjerman si mbështetje. Unë shprevull netin që kjo proces të finalizohet me sukses duke e parë si mundësi konkrete, për shkëmbime mes tre bashkive e në veçanti për turizmin, tha Kapri. bashkja ku i Pogradeci takoji dhe kryetarin e bashkisë së Uismarit, zotin Thomas Bejer, ku u diskutuon për bashkëpunime dy palqe dhe në veçanti në finalizimin e një binjakëzimi mes dy bashkive. Bashkia Uismarit është një nga qytetet më të vjetra Gjermane që mbrohet nga UNESCO, qka për zotin Kapri është një model i shkëlqyre për Pogradecin për ta pasur si model. Uismari ka pëthuaj të njëtën povullësi sa pogradeci, por me një potencial të madhe ekonomik, duke pritur me qindra mira turist. Ka pripati mundësin të njët me industrinë e qytetit, si dhe atët të ndërtimit të anjeve, por edhe me shërbimet bashkjake të Uismarit. Krye bashkjaku Kapri zhvilloj dhe takime me disa investitorë gjerman, të cilët iftoj të vizitojnë pogradecin dhe të njësim projekte investimi veçanërisht në turizm.